mund të rezultojnë shkatërrues. NASA del me paralajmërimin e frikshëm për Tokën. Agjencia hapsinore NASA ka zbuluar së fundmi se 5 asteroidë do t'i afrohen Tokës. E gjithë sistemi diellor është një hapësirë e madhe ku shkencëtarët po monitorojnë shumë dukuri të ndryshme. Së fundmi, sistemi I gjurmimit të asteroidëve të agjencisë hapsinore ka zbuluar se 5 asteroidë të mëdhenj do t'i afrohen planetit Tokë këtë javë. Këta asteroidë që do t'i afrohen Tokës mund të rezultojnë shkatërrues. 4 prej tyre kanë madhësinë e një avioni, ndërsa I pesti ka madhësinë e një shtëpie.